Qive, unë e thash me shaka, bash po gjithë trupin. Po ore ti sa. Po Rio tani ça ça gacmon ato tel aty vëlla tani. Po Është i ngarkuar. kush Ilirian Ekuri? Kaloj Kush në Ilirian muaj, Ekuri, në o? muaj, s'ka faj. Kush Tani Ilirian vetëm Ekuri o vëlla? Ilirian është i ngarkuar, për zotin është i ngarkuar. Nuk është duk fare E se ka zemrën e mi drejt vetëm llafet kapur, me flaku, zemrën e ka flori. Po mi po tani ça do bëje tani? Ja do shpërthej, s'do ri gjithmonë i qet. Unë thash bëna një video të bukur sot, a kesh kujtim, po ti. Po çka ka E, këtë kushtri? Ka problem për Federiku? E, o Lungo, dëgjo mua. E, Lungo, dëgjo mua. Po jo re valla, mos u mërzit, do vish prapë, e, do t'i rregullojmë linjën, do vish prapë, mos e rru. Mos e gacmoni o çuna, mirë mbrëma të tërve o çuna, respekte. Po El Chapo, vetëm ti mungoje këtu vlla, ku je? Respekte, respekte të të tërve. Respekte të gjithëve, të kapi o E, vlla. prise ti themi një gjë Lungo solla, prise A, ti themi mos një gjë qja, Lungo. vlla, mos qja. O, o Lungo, o Lungo, dëgjo, e, dëgjo vlla, tani ti do rish, do rish edhe pak kur me Rianën, a vlla, vetëm mbuloje me llafe të mira, mos u nevrikos me atë, more vesh. Jo, jo, mos i thoj fare që do iki. E, kalo mirë vlla, edhe kaq këto orë që të kam mbetur me atë. Kupton se Është dhe ajo mirë nga mendja, mos ku do i fik ajo. edhe ajo vlla ka nevojë për mbështetjen tënde, kupton, për dashurinë tënde. Gjyna. Ashtu është dhe ky kaloi shumë edhe mos harroni o çuna Iku se ka çaj prapë. 9 muaj ka në Kolumbi, nuk është dhe pak. Qytetare, po ka në Mori, Po kushtrim, po çaj bëre ore? po jo re valla, unë duhet t'i them. E preku kushtimi aman atë kënd, të kam vlla. E preku ky. E ka zemrën e mirë, e ka zemrën e mirë. po. E, zemrën e ka të Unë i thash mirë. për nesër, jo për sot, o vlla, mos qaj nesër, jo sot. Po ne këtu jemi e nesër e pas nesër dhe kur ti kisha ndej, ne këtu na ket jo. Po dhe Meksik me ty jemi ne, vlla, dhe kur ti Ne me ty jemi. Të bëjmë shaka me, po hajde. Kushtrimi këtu e ke ti. Si sot, nesër, pas nesër. Këtu Po edhe s'erdha Meksik, jam djali më i poshtë për kokë gjithë po s'erdha. Se Kolumbi nuk do ty në këto shtete se ka dhënë Amerika sa ligje varilesht dhe s'do ty në këto shtete që ka hapur çik si tip luftë Amerika, me thënë drejtën. Po s'erdha Meksik për shtim surrat. Po ishe në Meksik, do shkojmë botrori Meksik bashkë. Po Bravo. sa hajde futu këtu në Amerikë. Ja dhe kushtrimi që dha një live të mirë. Ja pra, ja pra, ja shikon. Për zotin. Erdhe lajmet e bukura. Bravo. Një live të bukur. Nuk do të vija aty se do humorsi më vlla, pse më mërzitesh? fusin në rekord kur hyen ato shtete dhe andej. Komunikimi do zë humorsi, pse mërzitesh? Ku që mos u mërzit se bëndën ai humor, ai shaka në këtu. Inshallah kalon s'tapin probleme aty. E, o çuna, dëgjo mua, ja vlla, këto janë momente vlla që duhet të kuptojmë që Lungo ka qenë vërtet një personazh që na ka mbajtur shoqëri vlla gjithë këtë kohë. Seriozisht. Po ora fiks. Ore, kur nuk futesh, kur nuk futesh Lungo, ore, kur nuk futesh Lungo në TikTok, vlla ishte bosh komplet, o s'dihesh çfarë të bëje. Ore, është e vërtet apo jo vlla? Kushtrim do bëjmë Po s'dihesh çfarë të bëje. Dëgjoj se ne nisëm Ne që e do bërë një muhabet serioz me Lungo. Tani ky është në hallë vlla, do të dali. Tani Do nesër bëjmë një muhabet inteligjent tani ne. nuk doli dot, ky duhet ta losë një rolin sikur nuk është mirë nga mendja. Se njerëzit që nuk janë mirë nuk i mban dot një shtet, kupton? Ja ta çojmë për 300 k Lungo tani e të nisim tër komente me lule dhe me zemra ta. Një zemra për Lungon. E si njërë me like au çuna, hajde ta çojmë 300 k, hajde. 300 ka bën. Dhe ona valla, derisa ti kështi do ta kthej. E, po, i dërgoj ndonjë dhuratë Lungos së gjithë, kështu si jemi 400 veta, olla, se meriton, olla, qa. Po, sikur edhe një lule, olla, qa, duhet të, ore, dëgjo, po pushoj një sekondë, duhet të shpërthej tani, olla, le, duhet të shpërthej. Se s'ka Tani është lezet. momenti. Është mirënjohje, ore, dëgjo mua, olla, është mirënjohje për ty, olla, kupton? Se ke mbaj shoqëri gjithë njerëzve, olla, është fakt ky. Nuk është se ta ka njeri borxhur, jo, po them për respekt, olla, pse mos të të respektojnë, sikur edhe një 10 centë të hedhin kot sa për respekt. A s'kam internet? Në që të keni një sekundë valla. Kujton shumë gjëra kjo këngë. E këngë me mallit Gjon. Vërtet na ka mbajtur, na ka mbajtur më muaj me çdo gjë, 9 muaj, realisht. Prandaj është prekur ai. Opa. Na u mërzit. Ejse, ejse, më, më e mira do bëhet, po. Me Nazifin erdha Mario me Nazifin do ike vlla. Po, ma Nazifin e kemi në zemër, ne, çfarë do të bëjmë? Nazifin e kemi Është këngë, është këngë e bukur ajo. Po Mario s'ka lidhje kënga Nazifi më më, më priti Nazifi këtu mua. E, Nazifi, po. E, Kur erdha në Kolumbi unë Mario, Po. më priti kjo këngë te, te makinë e blinduar, e kupton ti? E, po, e ke këngë fati atë ti. Jo, jo, unë se dëgjoj se më priti kënga, kuptoje muhabetin. Unë dëgjoj të se unë e kam pas dhe që vet. Edhe kjo kënga më priti dhe atje, e kupton kur... Kështu Po i kam miro, e, kujtime ke, e, bukura. e, e, e ke edhe këngë që të pëlqen, po ndoshta është edhe një këngë fati për ty, kupton? E, mor, lungo, Me lungo. muhabet opresor se miku vlla. Ja, thuat, po s'ka gjë, e, edhe, edhe këto faza, ore, edhe këto faza kështu janë janë faza të bukura, valla. Si the Arben? Është është i thënia madhe. E ardhmja është enigmë. Është e shkuar është, është histori. Inshallah E tashmja është mirë se të dielën nuk dhuratë. jam këtu aty. Duhet me jetu, s'ke qa botin unë. Koha do të tregoj pastaj si do rrjedhin ngjarjet me me atë. Unë me fytyrë nuk do dal, po t'ja bësh profesori çuna se unë do të vi do të marr.